Kush, qashtu, a e ndreqi kamerën a? Po, e, mirë, go, knej, go. Ka je o bek, që e ku jam? Këtu, ku jam me miqtë e mi të cilët definitivisht kom jo zbulu shumë sekrete, mrena të cilët ju si dini, tjerat i dini, po ato të cilat unë i di, ju si dini, po keni me marrë vesh. Kështu që me mu janë gjithë shokët e mi, Energy Band ose Chaka Brothers. Në unë i mungon i shkreti si o DJ. O mbet në kolon. Mbet në kolon. S'po thojmë mirë mbrama mirë dita se e kom thonë një herë. Po, tu nga tjeta. Tu nga tjeta. A jeni mirë? Mirë, mirë, Si je, faleminderit. Besnik? Si Si po kaloni kalon? zotri Bek, mirë. Ju faleminderit mirë. Si po ecë puna? Ë, Ka doli kush kon këtu e intervista na përvesh, ka dalë pak. Sa po shkon bazulja? Qa po në ti? Ku je? Peja representing Energy Band. Njerëz e mirë, e mos harrojnë që këta janë edhe dashamirë të natyrës, po sidomos të ambientit në New York. Kështu që janë pe gati pe të parëve, të cilët kanë kry kurset e zhytjes edhe ato në nivelit avanciv, kështu që kemi 1 milion tregime mi tregu. Muhabete, a? Në ruj, po definitivisht du të me kallzu një, kur na u përmlodhen peshqit e mëdhej e në rrethekun e njëri do kemi kap me dorë. Cili ko ka konë dhe qaj? Jo, a thu more kush u kone, kom të gjiru me du të me këshyrë, se su dalloj ke pej maskës, apo Po kupton? të ke shumë afër, është vjen gjithë. Po, se faktikisht kurështar, peshqit, kur janë, qysh i thotë bre, ka donë në tuf. Po. Ku janë vinë edhe rrethekojnë një objekt caktuar. Na ishim me një anije të fundosur të luftës parë botnore, edhe tu dal vinë. Edhe Po, na shu do kësi si ari bek, çfarë Ai çfarë po, ti. e ki pa që është ndjenja. E, Bota në New York është interesante. Edhe pse nga ty s'ka ngjyra, s'kish ngjyra, po ata kishin ngjyra. Është rrezja diellit Interesant. kur reflektohet, po e japin një shenjë edhe pse janë ngjyrë argjenti. Lejse na patëm Edhe të mëdhej, aty kanë ku të jena mëdhej, kanë kon, një kilogram qatë copa. thellësi ku jena kon ka pas ngjyrë, po faktikisht qysh e kena mësu, domethënë kur i afrohen 50 metrëshit, Jo, 30. 50 metrëshit, po. S'ka Po, heq, po. 30 poshtë. Po janë po Prej dhe 30 poshtë. Ama deri 30 që veç që ngjyra kuqe hupi, Krejt kanë. faktikisht. Bardhezi. S'po di diçka që u flatë. Jo, Jo, ashtu, se ke çdo 5 metra Pak kush i ishin shumë ngjyrë, Yes. atë. Ka qenë edhe pak e strubullt, mos harroni që ka qenë atë ditë pak e strubullt, e kom xherimin, po ndjesia më e mirë ka qenë. Unë e kom Energy pas- Band featuring Engsi Beka dhe 8 milion peshqi. Peshqi. Qa jo, e kom xherimin, muj me ta dhon kushtur me sigur, a e qesim çat xhirim? Qesim. A e qesim. Po mundet, derisa të Hajde. folim na ndoshta mundesh pak Montazh, pak ata me po Po. që ka ndodhur. Ka dhënë ma punën para këto që keni punu me vllazni. Kom qef me di që keni punu para se me bo muzikë. Po qëre, me muzikë, jo. Qa s'kana punu bek. Qa s'keni punu, ky maj vogli, E po. ky maj vogli, ky e ka shiju pak. Po, ma pak. A merr vesh. Mos harroni që sot shumë shtëpi janë pe e kanë dritën falën e Që Gjibendit. atëherë s'ka pas bek, s'ke mujt me jetu pe muzikës. Çka keni bu? Keni montu rrym. Kena monturim, kena ai çka kena po plus? Elektricista. A di si s'kena pas kushte, e kena mbaru vet amplifikatorët i mbrojshim, i mbrojshim power fuqit, i mbrojshim speakerat vet i mbrojshim. Do më thonë, ju që ka thonë, e Qa keni s'kena shtrejë pas rrymën vullnet? në për shtëpia të reja. Po ajo Është ko veç zanat. punë kon kështu, ajo zanat që me, a din, që më thonë, E keni majt vetën për me mujt me vazhdu këto. Los punë tjera E, që bravo. kena bo, a din. Do më thonë, u duft me punu diçka tjetër për me mujt me majt muzikën. S'ki mujt, s'ki. Do më thonë, shumë e rëndësishme mu, Shumë si të mu ri. cek kjo. Shumë Kjo si të ri, është, ja. Po. Do më thonë, Energy Band nuk o NRG rastësisht. Po? Electric. E, po, ajo është shumë energy. interesant që ty e ke njoft, e ke mësuar të në hal, se na bota e muzikës të kur me hardware. S'ka pas tash CD-ja fore. Po, Hardware-in e ke pas, këtë po. kon analog, edhe ke mësu. Po. Çfarë regjistori, çka është, çka është kondensatori, çysh më lidh, çysh më bë, çysh më mbaron një pedale për gitarë, çysh më mbaron një amplifikator. Do më thonë, edhe ato i keni kriju Po, vetë pa i ble, po se s'ke pas ku me ble, po dhe. Çashtu është, ato transformatorët ja keni bu. Kushte s'ka pas. Çka më e keq. Se tu e ditë edhe unë, tu e Ata ditë kanë edhe kushtu unë, shumë edhe unë me shtrejt. babën. Gjeri Shumë tu shtrejt drejt kanë frigorifera me to, do isha ngrira muzikën, po duke me bu pare. Do më thonë, shumë e shtirë, mos të tregojmë, Shumë e komplikuar. mos të jetë kjo ajo pjesë e dhimbshme, se s'është e dhimbshme, ajo kon pjesa më e gëzueshme e jonja kur u kry kjo orari i punës për me mujt me shku me zhvillu diçka tjetër. Do të thonë, janë gjenerata që e kanë mbri shritin. Yes. Kena Po. bo, kena bo rekord me shrit Po. 8 kanale, domethënë. Po. Unë si edhe muziku më shumë me shirit, me CD, Ama rekord ka kena qenë, me pllakë me CD. Po, pllaka po si po, ama merr me bo rekordim me 8 kanale. Që, Jera nice. parë ku e kena pa ajo çfarë është ajo. Po s'di edhe çka me vet to. Po që dush vetën e. Unë s'po du me të vetë, jo, nuk po du me të vetë. Më interesant se ja keni nisë me në përzi neve në zanon, thash ku me di që ka ko me Që të është edhe problemi, a pishe? Po, gole, unë... Tha, bokseri, tha, unë me ja shononën. Të kish ditë, të kish ditë Albin Kurti me knu, nashta kishim pshtu. Ja Hashim Thaçi, ja Ibrahim Rugova, si shumë bona në politikë, po ti ke ditë me knu, Memli ka ditë me knu. Jenë ardhë, jenë përzi politikë, ata veç që s'kan ditë me knu, jenë ardhë politikë, të shumë protagonizmi. A gjysh jam, thike, thike, Lepa, po, thike me kon fija e mirë, thike amerikan, thike ja kishin marrë arabë e fin, një nafta. Po, de. Kështu që... shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Feja është shumë sen i mirë kur është spiritual, kur i bes, do më thonë, ritual, spiritual, nejse. Islami pak ma kaotik, që te katolik për shembull, e kanë hazër protokollin, qysh mu martu, që me bon kishë, te muslimanët jo. Dikush gjumë fusik zjarre, dikush bën një qa, dikush bën një qa, dikush është i tuponat, është në ato. Këtë protokollin e bojnë, dikush zdryp me helikopter, s'di e ki po? Po, e kom pa. Që as bojnë, do më thonë se s'ka protokoll. E feja, feja është dashtë me pas protokoll, spiritualen me, me ta ushqy, e si të bëhet politikë, të ne mos ki nevojë me thonë fesë, për politikë i kena këta tje. Jo, faktikisht unë jam shku në punë me aeroplan çdo javë, kom jetu në Prishtinë, kom punu në Qyri. Edhe jam pjesë e komunitetit të caktuar të lartë përmendur të gërnaçave, po në ajër. Mere, të Qysh për gjëni me me ata gërnaça? Se ata do që, se të kam po në kasetat vitit ti, mu më kam po në televizor me të shoh, se këngëtarët të dojnë, a ke po? Është e njerëz është ekzistojnë disa klasa caktuar ku sistemi operativ i një shteti i, i përcakton njerëzit. Po. Dikon e bën tamam qysh duhet, dikush s'mundet mu bo, Dikush s'don mu bo, qëto janë ashta. E, njerëz punojnë shumë atje. Po tash çka bojnë, tek bojnë aty pak nuk jam në rrjedhë se jam tonë kohën natën. Mu më keshët dek një sen me ta shoh, se tutën e ka një tutë të pahjekshme, të madhe, se tutën që bi hupin letrat. Ah, po, në Zvicër te, te, me herë të fshin. Aty, aty, po. rrin, aty rrin nga ditës, si të vinë në aeroport, i mëshë baballokit box, ba. Se thot, këtu si hupi letra. A ke po, ja shkojnë, këtë që kanë mi qeru e sopet, i qerujnë këtu. I kishe unë do raste të mija që si jo sulm, jo kësi tjera private, më kemi shku në gjyq. Kur shkojsha, bile qëllun verës, korrik. Kur jom shku, do më thonë, 90%, ata që prishin në rend gjykatë, se ne ishin diasporës. Se krejt problemet i bojnë këtu se si hupin letrat, si të kthehen atje, rrin mirë. Kur o dol tash jashtë ky Kosovari, tash kur e ka bo biciklën, e ka po dy javë ditë biciklën. Kirrin, merre një, ndrë një, që t'ja fillnit, që të Albinin haup, hiqja pe ujë, bënja, bënja regjistrimin, bënja regjistrimin tash ti, po, dhe më nërë, LDK, LDK, R, U, G, O, Viz, Ferizaj, për shembull, regjistrimi, e kam pas. Tash e kam bo VV, tash e bojnë Albin, tash krejt po. diçka e lidhen me kirrin e kanë. Një farë relacioni special, po të ne ngijet edhe kjo. E të ne qa me bo, thot kjo. Kur që s'të koka as bicikla, as kirri, as, po shkojnë Kosovë, po më zë zotë kamarjeri. Polici më nalë, s'po më gje kërkush, pare kom, senet i kom bo. Hala, po më thojnë gërnaq, hala, kështu, u, të rasi, që tina në politikë. E të bona dikushi, ose asi, se dikush u bo futballer shumë mirë, të e bo këngëtar, ata në diasporë, a kjo gërnaq që qaj që s'u bo, do mu bo e nes. E ai vjen të ne, që thojnë ana në gjendjen e transformume si gërvolla, si kraj doktori, që jarë tha, unë e maj këtë shëndetësin online, me thonë, asën për mojna për këtu, jo ti online për atje. Online për atje. Po. Dikush bëhet nervoz, që shë prish dy eja, dikush tutët që po vjen, po që shtu kanë thonë kur u dalë radio, ka thonë po fol drejt që për kutis. Kur u dalë televizori, ja kanë qitë qevën, ka pas raste në Kosovë që ja kanë qitë qevën për mi televizor, se po në shë rëpë të shpis. A po na i shë, ue, qëto se po po, Do me thonë, po foli, kjo veç në Kosovë, kjo të njerëzimi, gjithka ka bo, vaki. Albin Kurti, s'ko kështu, s'ko kështu, s'ko kështu, ju s'po dini, une, me një shafciger, Kom janë rishë këtë punë. Pe verit ko, e këtë hajdukat, kom i shti në burg. Aj me këshyrë të aj veç, burdushin e shti në burg, edhe gjysa e këtë, mesi kirash me këta, e këm pe burgut, të mi thonë ku? Pinxhi i but, i thith, dy, e me qëllu, e me qëllu dy baba. Cfa i but, a me qëllu dy baba? Dy baba, të re, jo, dy baba të re, met, me, me fyt aty marrë të nej, s'ko zhondën për në habë, mja qita. Kjo fjale u. Gjuhë e huj. Po dhe, gjuhë e huj, dy aty në gjuhë të huja. Një për sultanin, një për kralevin, një së gorë të shpia. Pa. Unë e kom ditë ndryshe për çata edhe kom shkru aty. Si mi thonë edhe fjala sugar për ndihma Trumanit janë presidentit Amerikës, për se di. Apo? Sugar. Sugar. Pa da pa, sugar. Kur ardhë, sheqeri, po. ku s'ka? S'ka po sheqeri, kur i ka ardhë, në ku s'ka? Pa. Katro. Në kubik. Në kubza. Se ne kanë gërdita kryetar të kubza. Edhe ato, a, dilingjia, dilingjia, e kini atë më vetë. Kubza, e gëksujmë. Kubza, gëksujmë, file pule edhe font. Dilingji në dhim fjonën, a, Dilingji, bre. Po e vjen, pe John Dillinger. E, Dillinger, John Dillinger. John Dillinger, da, Dillingjia që kishe mangu pa dhe. Kështë që sugar është për kjo M, A, M, A, S, S, A, kjo loja që ju korë me... M, A, S, S, A, po. Ajo është M, I, S, I, P, P, Mississippi. Po, M-I-S. Pe Amerikanëve, ke na kena lu se kena di që është, po më qikat kanë lu, dy dosta fëmijë. Pa kjo është shumë kulturë në alë, kjo lastika edhe kjo. Se atë se kena di, që o gi. Ja, se kemi dit. E kishin traumatizu kamarierin, berat atje. Se limu që i bën tyne në për deti, këta veç më shifën, këta s'guxojnë me qitë kur gjë, mes më kime, aj. E ti ti kalo flan. Konservativ, janë kosovar që atë bojnë masi, e unë kalon alë se ka shkollë, si të ka shkollë, Unë dëgoj nuk hinë shqiptarët ku ka shkolla, e ke po? Ka unë ka honja odia, dëgoj më bënë rraf, se ka dëgoj gjitha. Dojnë po, veç kështu. Edhe dhomën se marrën, ja pas ka shkollë. Hy pas në shkollë, po. Kosovari. Ku hy pa aty, ai ko qef gruja, ai me fëmi në deti, kër, pej detit, plazh, n'ujë, pej ujit, plazh, shpe. Edhe mos harro, Te harqojna ditën mirë Bobit, e këzëna! Mos him fell Bobit se s'di nët. 52 veta në vjet në desin nët, ej, as në luftë të UÇK-së nuk janë dek në ofensivën e parë 52 vjet. O goce, është mish thevi ky, ai mish thevi, a din që thiu derri Po, gici, po, a din? derri O gici, goce, o mish thevi ky, ajo si merr ke vesh apet, isha po, fol si njeri se këtë merr vesh veç për të pak. po. Si të për të pak të ata, të marrin vesh ata Shqipërisë. Tash na marrin vesh krejt hatri juve, se krejt me radio, me krejt janë muzikë Kosovës. Okej. Do me thonë edhe qatë Kosova revolucionin kulturor, Yes. ju e keni kry me nej, si gjenerata ju, të një kjo tjetra, të i tash deri të kë. Na shohshin qëta vetë venduse, e ke, po. Be. Bau! Këtë marigon. Shumë dhe keq. Po pse se zgjedh, pse s'shkut më hallë solidaritetit ju? A pse s'shkut Fushë Kosova në plemetin në rnua? Po pse bash marigun kure që aty e shajtë të e bote? Po, po. Hygjim, si u bo Albulena në politik, hygjim me të frizerka. A s'ke mujtë me shku të frizerka ma herët, ha? Është ena e punë. Krejt kënojnë për diçka që nuk është. Spotat i kanë me do kjerë që s'ekzistojnë. Jetën e kanë me do se i qesin dhe sene pembe që aty, një ka është bardh, dalin me dy dhipa kësi Po, po. të Maqedonisë, a do qanë, jo, me unë E tani kur kryet kjo kështu që të peshtin dur në xhep me pini Po kofe. të kom po në zonë, me thonë, unë e ty të shku në vojtore 70 herë, ti me hunë të ku me dhipa, Maqedonisë aty në spot, e me një kera si që kucit, as diku ne e morë me qero. Me qera i morë. E do po. Te ka një fore bek, thënë, be yourself. Okej. A dhe kështë e bënu vetë vetja, Pa, mos pa. tani në që po thonë njerëzit në përbot. Ja. Puna ma e modhe në botë, o me një vetën mas Vetën, pare. vetën. Se kur e një vetën, të në letë me konë vetë vetja. Këta nuk e kanë, nuk e njohin vetën kërkon. Këta s'kan as hobi, as pesë që s'zonë këta. Roll në kush nganë, si kur të tokës, në për gërmi, në për male, a ke po, është, si dhe më runë, se po deli në okë, anina, se ata gjoditet mal, ata tokës si komandosa, të në vinë parlament. Lidhën grupacion, se unë me hiqi tash më qu krejt, qa ko vahabije kësi, që janë kësi fetor fanatik, e këta të vetëndosë që janë kësi, që janë me, dhe me thonë, vahabi, të ideologjisë se albe, bo, ma ka me na pështu, Edhe ata veç i votojnë kështu, o dru me edhe por edhe të rrëzënë që të rrëzënë babikën, rrëzënë babikën, ishte pe aty, ishte pe aty. Qa ashtu, Big Brother? Mirë që janë shtrajtu çmimet tash me Albin Kurtin, se mendoj që kur shkojnë në deti kena me dalë fitem. Oh yeah. Unë jam e tina kështu, unë jam kështu, unë jam i madh, unë jam baba. Ti je papaku, Këtë hi, po, po, unë të shlaj fitit të dera. Dhe më thonë, Që të fiti të të Ai as pagun qiro, Dorën për as asfalti. pagun rrym, ai kur që ato boba e monë se ai mi po. Ja shlloga i vjen. Jo, po 70% nuk paguajnë prund ve. Ai nuk merr vesh politik. Ai është tifoz, Inter Milan. Sikur fin që e kam përcjell po kallzam, qa me hongër? Po. Që mos gaboj. Po. A me hongër misterios bana? Po, peshenoj. A më fal? Po, sa herë pesë herë në ditë. Në rregull. Pesë herë në ditë njëri që punon, a mund falet? Shumë zë, veç në prund vet, Po, për ndryshe mundet, po për shembull s'mundet. A mu kthy kënenaj? A mu kthy kënenaj? E këta që shkujnë në hanë tash, që sillen ka kibla, me thonë atina tash. Qysh, ki me gjitë. Është, është, është... Asja, nina tina, Po, ai vetë doj. s'do me gabu, thot, kalzam te ku o kibla, on qanin iPhone, mos të bëj gabimin, ti thu që nina qanë, ti më me re. Po qaj është, qaj uniformimi i shoqënisë, e njëjta po du me thonë politikë, e njëjta është në Facebook, e njëjta është. Nisim na me me punën tonë edhe me muhabetin tonë që dikujt ka me interesu shumë vetë. Tash kujt i intereson nuk e di, veç atij që i ka me interesu, na ka me met me neve. Se se na kore neve intereson ajo atina, po tani. Apo, e qëra tash kështu. Edhe kjo është ani, e mirë e kjo. Ke karë pi, pi gjyshave tonë, pi... Se, Po, e fora, po, flesh. Qifsha farën në flesh, po ti e fare flesh, ta bëdhen, që ka qenë? Dhjefsha farën Po, në ta flesh. dhifsha farën, ti e majmën, ti e Po, pes, mirë ta kjo. qifsha farën në flesh, ta bëdhen, e fare flesh të shikon, ta bëdhen pi, pi, rametlive A s'keni pas për shembull si llap, se për shembull ti ke shfrytzuar shumë ato, për shembull si thonë lëpa e thift, Lëpa për shembull. e thift, po. Edhe ajo shkon në titull për emision. O lëpa e thift. Lëpa e thift. Ti e ke pas atë lëpë të mia më të mira në katën, ajo hiti Ona më jo. i madh. Po qëre, edhe sot asoj dite. Alo, ajo, është. Po, se s'do se Antonin çka, te ki më e mirë, unë djetë edhe kohë më e keq. Është gjallë. Tupsat, ë, janë legjenda. Po vjen janë njerëz që A i ki dallu që këtë në treshe shkon të na. Po vjen jo, po janë unë për veti për 80 epizoda me ta kam njërin për periudha më të mira të jetës, unë jam kënaqur tepër shumë me ta. Tep, bile frikë se tash e përmena nuk e di me kënë e përmena një rast, ishim të xhiru dimri ftoft. Me mësuesin, ishim të xhiru një skenë edhe xhireshim jashtë para dere. Edhe 27 dubla i bënëm. Tepër ftoft, se e nga tre ke mësusi tekstin. Edhe kur u bo dubla 27, ka bo mësusi. Hajde tha se s'ta shu voka. A najde shumë u ngrisë. o, mësus, as ma mësus. Duna me dej kom, cinisha, se tepër ftoft. E ka pas histori, ka pas, të më histori të jashtëzakonshme gjatë xhirimit. Xhimi, qëta, që, se me folën në përgjim është sikur me, me folë për shkencë. Se edhe ti që, që? Ja, be, nuk, se s'më takon mu, po, po, qa po sha, pëtën. Do më thonë ti qohesh e sheh një fotografi, del atë, u shku në gjem, e merr ja kalkulon veç teshat që i ko vesh, për shembull ja sheh një par patika 200 euro, një majs 80 euro kushtimisht, një par trener ka 150 euro, ti e ka të më sh- e ka shkon në moda, ti e ka shkon më ushtru. E, e, po, që aty është edhe problemi? Që ta vëdën? Këto është ti s'pëdën, a, a është të shku në sfilat të modës atë, a ka shka me ushtru, a vëdën. Është të kuptora se mu mas pak të më takon me fol për gjem, se vetë jam për 100 kg, po s'është që s'kum ushtru edhe unë, a vëdën, por kur jam kur kum ushtru, po i kum marrë për patika 20 euro, do shorë që të pak Që shkyhen, shkyme që mbëth. prishen shpejt, po. Po pak shkyme mbëth, vëllai, a vëdën. Kem shku me ushtru se ti ki me shku, Do shmu shu pak. Ti ki me shku me E ushtru, vërtetë, atë nëse do me e shku me vërtetë, ushtru, ja me dalë nëpër- Halal, a vëdën. po. Edhe ka ajri me dalë dika. Po, edhe, Po, jashtë. jashtë. Do më thona, i na konë unë e do një burimi, edhe ka pos burimi një gol gjash, Gjash, gol. gjash që ka pos 1.6 benzin, edhe i kena pos ka 2 euro, ka 1 euro gjysha që të shumë benzin aty drejtë, sa arë ke shumë, edhe ka 50 cent breshë mantia, edhe ditë shumë e lypë sponsora, për me një serialin. Kur i kena marrë parët e para pe, e kena pas një zyrën në Ulpian të vogël, një dhomë e ka pas të vogël edhe një farë kushinë të vogël. E kena marrë edhe një farë tavolina ato kone prova, e murën parët e para 9600 euro, aq kështu diçka. Ku marrë Ta mon si fora e flish të prit pare, E, jo. ulëm një re, ja ka nis me kajt në zyrë. Ta ja ka nis me kajt, se ka qenë, në përeme ka qenë një, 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 edhe në shumë e vështirë. E kam një fjalë që e përdori shpesh te njerëzit që më thonë, e, unë jam rrit me muzikën tane. Po, po i na Ai rrit nuk krejt po, të unë- përgjegja, përgjegja është, unë jam rrit me juve. Se të mos umë kishe nguti mu, si isha konë qas i madh. Kështu që edhe unë jam rrit. Këto njerëz do të më mësu që me qenë falemderues për çdo element vogël, për një baski që e kanë gjitë dikush. Te na, kryet filmi, kërkush si këshyr shkeronja, dhe ke po. Ja. A e të kuptu, do të thonë, kemi nevojë për rikonstruim. Ke di se Beka se prezentoj veten, po garant e dini, Beka është instruktor i zhytjes. Se di e dini. Edhe kur folëm me Bekën që me hi në ruj, për mu ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Edhe, po tash që e kisha halli jam më i madh, u kona ko tesha për mu. Tesha të zhytjes. Sa ato tesha është shë për, për trupit e shanë ku me plasë në të, a, dhe tash, s'ka për mua, se. Edhe thirri Beka, thash, Beka, ka, vë, thash, a ka tesha, thash, për mua. A do atë thash se ti gjajën e, isha më shtaj. Në qenë. Edhe shkum nesrit të Në Valdanas. Valdanas. Ja. Qetë mirë ujë pasht. Kristal. Kështu, kristal. Kristal. I kena ato vetët. Edhe vendosëm me i në rujë, po është eksperiencë jashtëzakonshme, ajo ka qenë njëna për eksperiencë ndoshta më të mira të jetës tem se ideja me i në rujë, me po botën në njujore, edhe me notu me ta, edhe me marrë frymë në rujë, kjo u konë njëna për eksperiencë më të mira një jetë, do në është e pa imagjinueshme. Nuk muj me, me spjegu pa e përjetu se cili për juve, edhe me përdurni me përjetu. Unë nuk e di çka duhet. Unë nuk jam eh, njeri i meqëm. Unë nuk jam për aty në njerëzve që më dëme, unë që të kapi, unë e qpëj, e kalli. Unë e provoj. Unë e provoj. Unë i kam dështu me katër biznese për dy vjetë. Po si e nalë? Po au s'nala, nuk dëshprona. Fjolla shpesh më thotë që Hotun thot vullnetin thot që e ki ti, ku ti ti s'dëshprohesh. Nuk dëshprona. Se ky që e ka bo këtë KFC-n e ka bo me 6 kusur vjet. Po. Kupton? Kentucky Fried Chicken. Po. Do më thonë ti nuk bud nuk duhet mu dëshpru. A, së më dhejë, shka, shka bjen depresion, shka të shtëpia. Jo, jo. Katër biznesi kam dështu më për katër vjet. Nice. Edhe prap nuk nalna. Tash kemi nisë diçka tjetër. Mos harroni subscribe Onima TV, MC Beka Official, Onima, qysh ke ajo? Onima Space, a Space Onima? Onima Space, okej. Po vazhdojnë ana me me këto me serialin ton, me epizodat tona, sot e kemi një musafir shumë specifik. Për para kanë thonë vetë plakun e katunit. Po, Qa ka ndodhë kur e kanë vetë plakun e katunit? Plaku i katunit kurrë s'ka dalë jashtë katunit vetë. po, Po e kanë konsideru autoritet ma të menqurin. po. Tash pyetja jam lind, ka ka marrë menquri ai? Për me Kur s'u dalë pleshnu, pej aty? për me pleshnu një, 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 një rend familjes, Po. edhe mi thonë bënja qështu si që kjo është e mirë, pret më zotni, ku e ke marrë ti përvojën që po më tregon mu? A është përvoja e njerëzve tjerë që në i kanë kallëzu hallet, e ti ke keq përdor, me ma jep mu një përgjigje? A është përvoja jote personale që ti i ke te i kalu qito sene? Shkurt edhe shqip, nëse e ke pa plakun si autoritet ma të menqur, edhe ma të ngritur të fshatit, unë menoj që përgjigjet nuk janë kanë adeka- adekuate. Mos të harrojmë, ti është marun, ke Po, su po, do kur, po. po, ka thënë marun. Po, mëre, jo, në jo veç marun, po për shembull, unë jam kanë frekuentuese edhe në Mitrovic, ku kam jetu gjatë shkollës mesme, kam dalë për kafiqa, kam dalë për diskoteka, ë, dhe nuk e kam pas atë problem asnjëherë, po, gjithmonë e kam falë jacin, Po, e, gam, edhe gam. mas ne jam dalë, nuk e Tash kam kështu pas. pyetje, që, po de, pyetje. A ta ndalon kjo me dalën në kafeteri me pi kafe me mua? Tash, mbulesa, Po. ë, me ty jo, Me pi kafe, a? ty nuk ma ndalon, na pinëm kafe dje. Po, po de. Kur që tragjike s'ke. Ta me kam cu. Po na pinëm kafe dje me Gjë Bekën, normale ke. absolut, kena diskutu për tema Po, të ndryshme, të ndryshme. Ma ndalon me shku në diskotekë. Ne, po si më kone dhe unë e ma te. Si Edhe vynë chat përgjigja. GPT-n. Po, dhe Plaku i chat katunit, GPT-n, sot është plaku chat edhe- GPT-ja. Po, pla, e, po. Plaku i katunit. Cilën e kështë ndalu me lesht i martesën? A, E zona, e zona. E vetë një martesë që e kisha ndalu me ligj, kum thonë është martesa me serbët. Ajde. E nu, e nita, a pse? Au. A pet e thom, po e thom pak me një tërheqje taktike. A çka e thuj aty në të cilët po Për shkak martohen? se gjeneratat e reja është pak problem ja u spjegu ndjenjën që e kena ndjena luftën. Është pak problem, për shembull. Jo, po shumë që e kom ta këtu, këta nuk mujnë me kuptu. Nuk e kuptojnë, Çka kanë hek definitivisht. mahallë tame, për shembull, ku... Për një tri sot, e rëndësishme është me u ndje mirë me personin që e ka përballë. Ë, për mu është shumë e rëndësishme me ditë kush është personi që është përballë. Është tepër e rëndësishme. Unë mendoj që një njeri që nëse një herë ka fol keq për mu, për familjen, për shtetin, për kombin, nuk ka vend të one. E në këtë rast është armiku që e kemi pas një kohë gjatë. Ë, Këta, gjeneratat e reja ose Gen Z-a që pi thojmë na, fatkeqësi shumë e madhe, fatmirësi edhe fatkeqësi. Fatmirësi që se kam përjetu që ato që e kena përjetu na, edhe fatkeqësi është që nuk ja dim vlerën. Vlerën kujt? Vlerën të qenurit njeri ë, korrekt në ato që e don. E du. Po e zo shembull një serbe. Çka nëse dashnia e qorron, Qa e ndëgjova një fjalë të bukur sot, bash ish kanë qekjo temë. Po thot ai hoxhke. Unë tha s'muj me ia ndalu djalit tem u martu me një serbe, tha po n'darsëm nuk i shkoj. E, ama kishin gjithë mikrofon mirë. Qërë drin? Qërë një djam edhe pak se është të mu vanu, po më duket. Flutur, unë s'po di qa me bo tash. A kena kohë, po? Mos kena një termin tjetër? Ha, kisha? S'kemi kohë. Unë e pina pak, po s'prish puna. E qa po të të se lajtë? S'po ma kthen, unë po, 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 më tha, po s'po ma kthen. Se nuk pe di tash, a din. Mirë, po do të është Okej, okej. Ajde, mirë se kështu e lezetshme. Më resh. Po provoj me thirr, prit pak. Nuk e çon telefonin, nuk e di. S'po di që po? Me anë Rusia s'ja vlen, se të dhone s'kom Vë të kë! Vë djek! Oh! Be kë! Po! Kush o be? Ku je bre? Qe, qe, këtu jam, hajde! Po qa i të po? Po që shia je mira, për lëllë një, qa për bën një, që shini, qa keni me me këto kamera, qa një gjuhë kështu? Që s'ka i mirë, a je do? Qa për bën një, qa për vyn një, a për pengaj? Jo, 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 urdhno, urdhno. A se di që nështë jemi musafir, a? Jo, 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 unë që mirë, mirë, mirë. A? Mirë, mirë. Mirë. Nështë jemi musafir. Jo, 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 unë që pash mu, mo, bash. A di që që orë? A di që, si zhulli. Prima? Pash aty, po. Si gjanoria? Qa bash, qa jo? Qa jo? Që Qa jo, të më që ki... Do me thonë që kjo gojë nuk shfrytëzohet që Jo, duhet, apo? e unë e kum qitë maskën, nuk po du me m'hi kurgjë keqe, as me qitë kurgjë të keqe. Po du veç sanet mira, veç sanet mira. Do me thonë- Goja është për buk, Po. me, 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 për sanet mira, nuk e goja më fliqe me shoe, shoja to, shoja to, Po shoja. na shta knau se betu shoh. Ha. Kush ka besue që i tri kjerë në shpi o bek? Kush Ti ka ki ti ki besue ti tri kjerë, a? që e pas ki morë dhe Po po kejti kom unë. Strustonin, a? Po pasha, O, që që. Mashallah, që Që e kom, që e kom pak. Për me qereja që pefshin sallënin. Oh, Ka djali mirë ke. oh. A, A pe, i të vym djem të jam bo, ma të vym tash. Pasha, po ku mos po bë ma të vym që femnat po flajtë në vën. Pasha, Jo, zot. bre. Ja, femnat tash, po i kuri pe kanë qatë mundësin veç mi javë nga ratë policive. E për ndhimin policia të ngo. Hmm. Veç i thet, i, djekst i thet ushqimi burri. Me grumër e duhesh mi thonë djekst e sane. Tërtë policisë, jema ka bo bukën e po më thet djekst. Rehe grum. Po, a? Po, po, mëre, po vallahi këtë një herë kanë respekt, më ta dhoni shumë plak, Po. Tash kullera të ri, po flen me dritë dhezën. Me dritë dhezën nuk bën. Pse? Pa nuk bën në bek, se unë me pa po burrin tem, ja pa po fytyrën, po vallahi asnjë se kisha bo. Po. Pa bëdin, po. A me? Po, Qysh me bo? Ku, ku, që kjo? Pa bëdin, po të bëdin. Tek se po fytyrën, tërt. Tash ti u kon këtë. Pe qkofit e kinë gjumë që është ajnë Gisht derë. madh. Që Gisht pa madh. kja gishtin e madh. gishtin. Gërçi pike, gishti i madh. Ha, Gërç, e kur i interesant. pike gërç, pse? Si, hike nërë jarë gërë, zahare të nditën të punume. Po, po, A se i bëdin, dhem, A veç keni pike tani në gjeshë. A e di se me erë që është ajo? aja? A je sigur që ku gishti i madh, more? Po bek, po bek, po bek se Pe qkofit e di që ku gishti i madh. prej derës. A, Po prej derës, se A, kur e jo. preksha gishtin e preksha dhe derën A, kështu. Po ti, a, pë, pë, e. pë. Ja, ja, bek se Sa e ti. moj kja i me gisht, kështë e moj ke derën, a? Bekën e pe di se në ke bëdallic. Aha, E kum krye mirë, dhe pak mirë. shkollën, pe di qa Mi- ki fjalën ti. Po, po te po thash atë. Jo, jo, bek, po vëllai, jo, këtë në herë s'ka pas nevojë se. Jo, bek, jo, këllirat e ri kanë probleme tash me gishta, Allah si bek gërsh kërgjër sa atëherë jo. Gam, gam, ha. gam. Te gjanë njoni që ashtu që shon. E ti shkon te shtëpia. Tang tang, tang tang, rap dera e përvjel, tang tang tang. Unë është pull, bek, këft atje. A ki nonën këtë, pa. Bima nonën. Po, Pa. Bia ta e ki këtë, jo vlla bia atje, thirrmi bia ja të të keren. Keren pasha zotin. E, E vetë, tre. edhe bek që është. Ha. Qa ta qishojnë, se ke prit më tosh. Qa ta qishojnë? Po, I shkët e zilja, tang tang. se e pas ka ko po. Del, veç e përvjel dorën. Ja ras që plok që ai mos pe dit për shka heq. Hiq. Që me vet, a ke shoh ai ka harruar se veç i Po, teke. po, po. Tin femna ujën kafe që drita ci vet këshyr. Edhe plus, Edhe shkllëk, shkllëk, drita ci dhe hiç hiç. hiq si vje morre. Hajde për ujë për ja fali, veç Hajde. pe piku akullën e pikuqin sit. Edhe të këshyrin drita ci. Da, drejtë, da. E po këtë me kompjutera vëllai budall të bojnë. Jo, po ti çka menon për ta? Që të në Rusi atje janë nisa raketën. A punojnë hiq a jo? Punojnë, punojnë, po edhe s'pa kanë qa me punue, bek. Pse se do të me punue? Që që do të me punue për rinia sodit e kry shkollën e mesme, që tash maturont ata i kena. Po. Ka ja mon maturonti sot. Përveç kamarier, ka shkën. Ka shkën maturonti. Në shpirt të më dhimën. Pasha zotin shpirtin më dhime. Ja, ty e Se ke s'ka mirë. ka jamon. Ja. Nuk e ka një aktivitet, ai po thojmë se po dalin diskoteka, pse po dalin atë. Po ku me dalë, mos me dalë ata tranohen. Që është vërtet, Ja është jap një ti terapi. mundësin me pas ai mundësin me shku dëku, se me fakt, shku aty, me po, shku aty, po. me shku aty, po kërkon. Se po rre djali, po po shon djali bashkë me babën. Edhe po thotë, e bashkë sa- me nonën. sa klikime i e ki bashkë bo? sa klikime po. Si të shon, me shon me non ki klikime. Po. Me bo me hi ka mëtrat e ka. Po. A, flok klikime. Flok shkove, a, het bohesh. Kësë, kësë, po, se më tha djali, tha, gjishe, tha je bohet me çka, tha me kësi laj, me kësi gishta, like, Po, a qa like, të theshin. po, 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 po. Tash, Kur, kur të bëhet like me vlerësu njerin, pshërën ta. Për ndryshe njeri s'janin heq. Tunga tjeta, se këtu s'ka mirë mbrama. Tunga tjeta Pse e prikin në YouTube kur dojnë vete, mi thonë mirë mbrama mbi disa bojë, s'shka. nuk shkon. Tunga tjeta, jam shumë kam shumë emocione, po të më kallzoj, kam shumë emocione. Fonsat e mi realisht janë fonsat më sik në botë. Këto më mja u Sik. garant. Ah, nuk do të thonë. Në çfarë aspekti sik? Çe të kallzoj? Muj mi shty me cil dush fonsat kujna dush, ja u mujna. Hajde. Sinqerisht po të them. Hajde. Fonsat e mi janë fonsat më të mirë në botë. Pik këto duhen me qit aty me shkrua. Dal në rrugë, se mi di nervat. Dhe, po i kom eduku, do më thonë, rrit me mu, ketë mi din, do më thonë, krejt, e tash, me më shku nerva e është dështem, do më thonë, për ta, jo për mu. E se më shkoj nerva, që shumë respektojnë, mund jam orë, unë e një nga keq, a besan, bre, ta nolë kjerën, dalë, qa po di, 500 metra eci, se unë e eci, mu kanë shoncë fonsat, ata tjerë s'kanë shoncë, ata me gjipat zisë si shojnë heq, po më vesh ti? A mu kanë e rastin me bisedue, e ma bojnë me dore, po kurën e kurës nuk ma teshin. Do të thonë shumë të kujdesshëm, zar mi di nervat që veç mi atesh mos ja tesh. Këto e unë tani mbetëm gojë hapur. Dhe Një me po them që i kam fonsat shumë. Unë gërnoqat i kam specialitet. Jo, more. Ah, unë vetë gërnoq, se që tash e kam lezet na gërnoqat kënaqshme. A pse ti je vetë Po, unë gërnaqa? jam gërnaq realisht, po. Unë jam që me patika, do me Unë jam gjithë gërnaçi, më Unë fal. jam gërnaq. Unë jam gërnaq, unë e pranoj, jam krenor. E si i tillë, unë e komunikoj me gërnoqet e mi. Gërnoqet na jena këtë njësoj si ju. Nuk është se na kena marak mi lyp flokët. Po. Kena marak çashtu. Mi ly ze, Po, mi lyp flokët, a ze. Mundësisht ze. Mundësisht ze. Okej. Kena marak me vesh trener ka të me vija Adidas, janë dikon të lere, qa se na pëlqejnë. Me trivia. Na pëlqejnë me trivia. Rahat me nej. Grunë e qesën përpora, gjithë gruaja eca, hajt falte, hajt se te ke, no pi dan gërnoci, s'ka fort që me fol me do shtet. më thonë, Atë gruaja, gruaja i po bën- gruaja i bën ato krejt. Okej. Gërnoci do ka që me pi dan, trener ka ato e ka edhe këshy lajme shumë, domethënë rregullisht i këshyr lajme në Kosovë se e brengojë zemrën ai e ka këtu. A pe atje? Nuk ka lidhje ku është. Apo? Po. Okej. Nice. E, Nice. pak para se morë të, shkojmë i blem teshat për Kosovë, A Po, e blen ke teshat. specialin atë, po, që shtë që shtë është, ajo. Krejt, ne na me Shqipni, E me ku i- boz. Apo? Krejt që ka janë firma, po, po, se dhe bin lerem që atëre, Aha. i blejmë rap, E, okej. teshat e Kosovës, e hypëm kjerë varaplanave dhe vim këto, edhe ju kallëzojmë juve qysh me votu, qysh me jetu, se i lidhës keni. Por zotën. Pa i tash është Jo, të qëto vjen. se kum po, alo, veç hajde të këqyru. Na, po. Ë, jo, ani, a, a ka këshillat mira, se për si si këshillat që duhet me votu, nashta besoj që... s- Qërë, na gërnoqet, lona këtu pore, na këtu vimi mjellëm flokët, Pa. mi- vimi ndrejqë më dhëmët. Vim Do- këtë operacione do- që e kena, Edhe, edhe... Të zora qyre, këto ilcat e këto tash Këto, por që kena të luksat gurta. e këto. Keret të ju i disëm. A, i disëm. Po, nuk është që nuk kontribuojmë. Aha, Kështu që kem drejt na pak. do me thonë është Ju kallzu juve që ku e keni ku se keni mirë, se s'po dini. Këtu e kam një njeri shumë, shumë të rëndësishëm për qasjen që është tu e bo për shqiptarët me Maqedoni, Faleminderit shumë për ftesën zotri Latifi. që kjo zotri Latifi ka një kejtë. Si Rebeka. Po, Unë sot unë ende s'kam pat kohë ta shoh ku do jam në vit të fundit studimeve, bachelor 4 vjeçar, tani du ta shikoj ku do bëj master, unë s'kam patur kohë të merrem me me këtë çështje. Unë nuk kam patur kohë të aplikoj dikundi. Edhe në fund unë e di se kjo do jetë ngecja ime, po m- për momentin është më e rëndësishme kjo gjë. Është kjo gjë të kryet, tu- ta dëshmojmë njërë vetën që e meritojmë, atë truall edhe këtë emër shqiptar që e mban. Do të thonë ne kemi darë protesta paqësore, ata tentojnë me deviju komplet kauzën, me na do të thonë kryeministri i vendit që duhet të jetë edhe kryeministri im edhe i gjithë atyre studentëve, në vend se që të angazhohet, të gjejë zgjidhje për zbatimin dhe të, të mendohet të implementojë, të thirr ata ministrat e vet, pak ata drejtorët e vet, e ju do ta zbatoni gjuhën shqipe se jeni duke punuar kundër kushtetutës, kundër 1/3 e popullit, mbi mbi 1/3 e popullit në këtë vend, asgjë të kontaktoj BE, NATO-n edhe të thotë protestat kanë qenë skenar destabilizimi. Mbarojmë se ë, nëse veç kjo fillon në Maqedoni me këtë magnitud, me bo kësi sene parameno në vende ku ka shumë, shumë ma pak shqiptarë që këtë mund të me ndodhë. Do më thonë, kjo është një, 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 një zinxhir e zjarrit e cila nuk, nuk ka mëshirë. Kështu që nëse Maqedoni krijohet ky problem edhe në këtë moment kjo bjen poshtë ose humbet kjo betejë e vogël, parameno çka ju ndodh shqiptarëve që janë me përqindje shumë ma pak se në Maqedoni. Po, po parameno çka mundet me ndodh. Po them, normal që çdo njeri në mënyra politike don me nxjerr këto protesta që janë e se këtu don dhe me destabilizu sene. Nuk o destabilizu, e protestë, dele, ec, flamurat valojnë, Çaj po, është është normal. Kauza është ajo, atë që e kërkon, mesazhi që don ta po. përcjell. Tash si do ta shikosh ajo puna po. jote, po. Mesazhi që përcillet edhe kanë qenë shumë paqësore protestat tona. Në asnjë moment nuk ka patur incident ose Thanë mu vesh me, me setër, e më patër se kena një farë, një farë, jo një farë, po një musafer. Qa po bën ti e mirë? Që të? Që, okej, nuk mi Qa bone? Që kurgjo, qysh je? Ah, mirë shumë. Ndëresh, jem të provu, të koncentru me ti kështu vesh sytë pashmu. Qa është fake janë, sa që duken të vërtet. Wow. Eh, s'ka bota ndron, thash unë, të digitalizimi, poshtë e nalte. Unë që shpo dukna. E, ju bëzho, mashallah, qa jo gjatësi, qa ja krejt jemi. Po, po, më tha ma herë që më rrit pak, nështë me shtikla, pak. E, a pse ku e ku morë dallimin? Jo se, e po në photoshooting edhe kjo, up, më thësh, ka dalë ku po dënoj artita, din gjysh. Po çdo sen unë të kallzoj për perspektivës teme duket ma nalt, pse unë një metër e një zhilet, ma ai s'ka... E kur pisho vajzat e reja, tash tinejxherkat e këto, po. të shnosha, si me telefona me sene, kanë harru sportin. Pa, ma janë të meshme. A ju vynë qaj intelekt, faktikisht. Po mu konë të meshme, ushtrojnë, bojnë sport. Ha? Upa, upa. E, se ka dali se theshin gjinia kundër, po kritikohet nga gjinia kundër, jo. Po rritën para kohës, do me thonë. Hmm. Unë e kom cik edhe... Në çfarë aspekti rritën para po kohës? Po rritën para kohës, Nëse tash është koha që ashtu. Okej. Nuk, nuk, po. nuk rri natural. Okej. Unë e maj vetën mend edhe ti man mend. Shumë mirë. Gjyrën tem, as stoj, as krejt jena kon me kohën, do me thonë, mm. jo mu rrit para kohës, okay. Femna 16 vjet mu dok 30. Ja rrejnë vetit nalt. Kjo është shprehje shumë të na. E, nalt, për çka nalt? Se ka shërbëtore, apo? Jo, nuk kujdesën për fëmi, mirën veç me vetën, i ushqejnë fëmijët me me pashteta. E mirë, qa, fëmijët vogël, po, me pashteta. Me po. pashteta, me qa ma let naj sen, i angazhojnë tjerë. Do më thonë, ajo s'bo me prek hiç kurgjo? Po, po, a pe din, nuk i, nuk i, i vlerësoj hiç ato femna. Unë i kom pa raste tjera. Ato që cilat s'janë kërkushë. Apo s'kanë kohë se kanë angazhimin e madh? Jo, jo, mundohen mu bo të rëndësishme. Absolut. Badiava bën një boost e krejt. Apo? Kur Apo? Kur s'ki kom si ti, për shembull, si ti, i pas ke bo pak boost. A merresh, e kënena si jo, thy në i kom brive, në i kom... Bio jam. Apo? Oh, mashallah. U larkov me shku me thy në brive. Po, para minuti me thy bryt ketë bjen tokë ti. Shko ushtro, more, shko ushtro, nale gojën pak. A, a je tu ushtru? Ka pak po. Ah, nice. Ka pak po, kismet tash ma tepër se që një dy javë ditë e kom djalin kot. E ti, unë më ngu mu, atë voglin e me dhe hop, hop. Qashtu boj me te? Po, e, bravo. Që? Bujna bravo, like it, like it. Moj kështu, aj kesh, lujna bashkë. Apo, nice. Qysh të kam njere? Bek, mirë, faleminderit. Mirë se kjo orë, kjo është, të më thonë, ka je o bek, thirret kjo. U, që, ku jem, me shutën, jo, mashallah. Po, shut, bashkë më ka interesu. Shut, për shkak shut e Galicës, apo shut veç kështu për shkak se ke hesje shakata, çka o puna, pse, jo, pse bashkë ky shpend? Pse për shembull Shqiponjë, jo? E aty jam me pajtimit, gjynah s'ma kanë gjitë Shqiponjë. Po, unë e di pse faktikisht, më para të kisha thirrë Shqiponjë. Unë kisha thonë tigër më më thirrë. Jo, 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 unë e Shqiponjë. Edhe ma, ma i ngjan Shqiponjës, se shotës. Bek, sa i përket emnit, këto, këto ta kom spjegu ty privatisht. Po, mos gabo me... Babi jem e ka po. emrin Azem edhe unë e shotë edhe, edhe kom luftu për, për këtë emën po. të heroinës shqiptare. Kështu ma qanë mallin si Shqiponjë, apo do me ditë pse, apo veç kështu? Thanks, Bek. Mm. Si për... Apo do me ditë pse? Si Shqiponjë për çka? A që grithi? Për shka këthëjve. Po Stari e, jo pe klikime, po pe jo, kongës ose vaktrime. As pe reality show, unë jam një femën që ty e din prej 2001-ës. Kum startu në këtë profesion, bilet po më duket vetja më të me Skënderbeun. Pa shë Që sa vjetë ma. E sa i përket jetës private, Bek, unë kohëve të fundit e kam majtë shumë private dhe s'kum dasht me, me, me nxjerr kurgjo nga jeta jeme. Ti e din, unë jam një femën që punoj çdo ditë, me një ndërmarrje Në mendjen e shtetit. tjetër kujt del që Merrna ke me- dështu. ë, po tash Kështu njerëz po menojnë që një Po, le, ziter. le ta menojnë, le ta menojnë, po mjafton mu mi kqyrë sytë e mi, e she shkëlqimin edhe, edhe atë lumturinë që e kam rena, jam e përmbushun, nuk jam vetë. Për, për, Edhe- për plot alegria që është. Bravo. Kallzom ti mua aktrimi ku ka ra. Ë, këtu të na... Ka ra, se s'u qu, se e di që s'u qu. Në fakt, ë, Bek, të na nuk është që janë vlerësu, nuk është që u vlerësu shumë arti. Jo vetëm të na, po është edhe në Shqipëni, edhe në Ballkan. Mhm. Ti nëse je aktor nuk mundesh me mbijetu me, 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 me rrogë një aktorit, ose, a, apo pagesa që bojmë, se në, me jeta që u bo, ti edhe në jetën e shtrejtë që u, është bo në Kosovë, ti me ato pak ë, mundësi që i ki me art nuk mundesh me jetu ti, kur ki familje edhe edhe fëmijë. Kallzom ti mua këto gjeneratat e reja për ty. Qartë Po, krejt. s'po du unë asnjë me kësi, vetëm se po kemi ndeshje fort të mos pajtime nashta ose çudive të cilat ndodhin përmes eh, gjeneratave të reja. Kom qef me shku porosi tamon, tamon, me shku porosi të ta, që me mësu jo pej nesh, po me kriju ata vetë qatë bazamentin e, e jetesës për në t'ardhmen, se edhe me kam ju bo aty në ma e shtirë, sepse vjen, është me, det, me Po. detyrë që ashtu, vetë vet është ajo, e, e, vinë obligimet ndryshme, vinë sene. Që aty une, po, une jo që s'pajtona, se une i kom qasë gjenerat, i kom fëmin, po, Dyshysh nashta, a nashta edhe të nas janë pajtu kur na kom për shembull, kur kom bo. Po, normal, mëre. Këtë frizur mu, dëshin me A e më din marrë ti për me ta tregu zolli. një histori? Unë kur, kur kam, jo e vogël po e madhe, kam qenë kur i kam heq vetllat për herë të parë. Po, Gjyshja jem, Rahmetlikja, po. ka kajt një javë ditë. Pse? Pse i ki hek vetllat. Do më thonë edhe neve, po na, tash na, na pengojnë do. Normalisht, se na pengojnë do, po, çdo na gjeneratë pengojnë e do. ka, i ka ato zhvill, kua ka evolu dhe nuk mundën i bo senet e njëjta. Mm. Po këto gjeneratat e reja tash sigurisht që kanë ndryshu se rrjetet sociale po shohin, po bojnë, po, po dalin, po shohin gjithë gjithçka dhe nuk e kanë menimin tonë. Mm. Bekti e din që në kohën kur kam dalë në skenë une, unë kam, kam qenë ndër aktorët ma open-minded që shtojnë, ma mendje hapura. Po. E disa më kanë gjiku në fillim, më kupton se na i na mësu, jena Me- me- aktore me edhe lujmë etiketu. veç me shami, nuk mundesh Dojnë po. me etiketu dikon, po. Se e, etiketojmë se na nuk e njohim, kur nuk e njeh dikan, ti etiketon me, me lloj, Jo, lloj, lloj, por lloj. mos me njoft, ajo dën ma shumë, mos me të njoft, po s'dën me të pau që ashtu për shkak se xhelozinë ose qatë egon që e ka, nuk dën ti me ja kalu. Bosh bashkë me dikon edhe don krejt pyetjet me ja bo për me e herë hupin. Filloi me një që se kishe bën plan me e bë dhe do dalin dhe ato po, që kishin e, bërë. po, le të din këtu publiku se pak parë zëm çuditë, domethënë aktrimin se ki të krym ti si akademi. Jo. Hiç. Hiç. E qysh inem? Ka qenë ë, një dhunti që vegjëli, që arrija me imitu të gjithë shok, shoqe, mësues. Do thonë diplomën ta ka mësuese. dhënë ai nalt atje, po? Po. E. Edhe edhe këtë dhunti e kam vazhdu paralelisht me dhuntin tjetër që kisha për të vizatu dhe për të pikturu. Mirë po, kjo dhuntia e imitimit ishte si gjë turpi në shtëpi për shembull, mos u bëj karagjos, se s'do të marrin seriozisht në jetë. Mos u bëj karagjos. vërtet është. Mos u bëj e di, po ka, karagjozi është ai që bën sikur bën për qesh, e s'bën për qesh. Unë fakt i arrija, dilja me bë për qesh. Po e di që ty një popullat, një numër i madh i popullatës dojnë. Për Tiranë, po foli, për Tiranë. Tirana. e, e, pretendon për kryebashkiak. Po. A ka nis gara? Jo, ende jo, sepse gara nisi, u ndërpre në mes, gjykata kushtetuese vendosi që do anulloheshin zgjedhjet vetëm për Tiranën. Shumë veta thonë që ishte për shkak sepse në sondazhe dilim kokë në kokë unë bashkë me kandidatën e Partisë Socialiste, gjë që s'kishte ndodhur asnjëherë që kandidatët jenë kokë në kokë. Shumë tjerë thonë që ligjërisht pika C e pikës D që i bën hije pikës R, se i ka fol keq pikës L. Që ka shpjegu. e, Po, pe këto kuptoj gjëra, këto. kështu, këto konstitucionalistët që shpjegojnë dhe nuk e Po lejojnë. fol tamam ashtu qysh duhet mos Po. më marr na vesh, apo? Kështu që E, pika mirë. M Mirë, erdhi- ajo, e, erdhi, që ajo pika, I tha e, që aty- pikës P, shko dhe thuj pikës R, që R. pika Th ta mbylli gojën se vjen pika Q. Dhe u anullun zgjedhjet. Ka qenë përpjekja ime për për të bërë sa më shumë personazhe, për shkak edhe të aftësisë për t'i vizatu shumë karaktere, për t'i kap karaktere, për t'i zbërthy ato karaktere, si hecën ky njeriu, si e ma kokën, si e ka zërin, si sillet, si sillet, si i rrinë muskujt e tendosur, si reagon ndaj kësaj situate, dhe kjo ta bën që ta pasurosh jashtëzakonisht shumë personazhe, dhe prandaj kanë gjithë shumë personazhe të mia. Kurse ke polici, Policin, e di pse duan policin? Sepse sado që ndryshuan gjërat rreth e përqark, ai mbeti po i njëjti. Ai nuk ndryshoi asgjë. Se nuk frigohet ai. Ai është ai është ligji, ai është ligji. Ai është. Porosi shumë e mirë për njerëzit të cilët kanë vizione çka dojnë mu bo, sepse ka një herë andra din mu shel. Paçi shnet, jetë gjatë, por nuk shkon pa dashni. Paçi shumë dashni, faleminderit shumë, shihemi herë tjetër.